Shpesh, domethënë, përpjekjet e vazhdueshme edhe të Serbisë edhe të Rusisë. Ma bëni gati Sadik Zeqirin, lutem. Për me ndryshu, domethënë, historinë e ndërhyrjes NATO-s. Ka pas kësi përpjekje të Serbisë vazhdimisht. Edhe kjo një, domethënë, është e marrë në komplet prej krejt atij skenarit, që edhe këta janë pjesë e skenarit, edhe kjo prokurori e pjesë e atij skenarit madh, Si me që foli është lufta mes Rusisë edhe Perëndimit, këtë rast NATO-s, ose Shteteve të Bashkuara të Amerikës. I njëjti narracion po përdoret, nuk është bash krejt e rastësishme kjo punë. Domethënë, këtu është ideja me rrëzu kredibilitetin e atyre dëshmitarëve, se dhe me këta dëshmitarë nuk kanë pas njohuri çka ka ndodhur, a parameno Rubini, veç me ngu dëshminë e Rubinit edhe të Clarkut edhe atyre nuk kam të MI6-it, ai tjetër si prezent shka Rubini, emrin po edhe ata atyre tjerëve, këtë njerëz se cili thot inteligjencës. burimet, informatat i kemi marrë për njerëzve në terren që i kemi jo, pas ata kanë shërbimeve. kanë publiku dokumente Po, të, absolutisht të kanë pas- agentëve që kanë çuar, po Po, kupton? cilat, domethënë, janë kanë qenë konfidenciale, janë Mendon dalë prej prokuroria konfidencës. që ta që edhe.